shkruan Sokol Pepushaj. Shumë mendojnë se Luli Simbasha është nisur për burg, si gjithë milionerët e tjerë të një vendi të varfër, pa prodhim dhe konsum. Të tjerë, çuditërisht edhe kundërshtari i tij Edi Rama, shpresojnë që shefi opozitës të ecë në rrugën për ku kanë piketat ajdutë dhe anti-amerikanët, drejtë rriqe Moskput, ose e pranosh thot perëndimi e veprot çdo lindja, sa do udhtojnë. Nga një njëti vënd nisen gjithmonë. Edhe sot pas 30 viteve, Fatmir Mediu kërkon liri, thot se po e dënojnë me burg politik gjykatat me substancë amerikane, pra Fatmiri dhe gjithë pasanikët, edhe sot si në kote Ember Hoxhës, janë haptas anti-amerikan, me të vetë për ndryshim, se këto kohë nuk janë thjesht komunist, por komunist hajdut. Dërimi mbi emrit nga Medi Hoxhaj në Mediu, apo dënimi me 3.5 vjet burg në Itali për bashkëpunim me kriminelët, për ish-ministrin, janë prishje proceseve që lidhin tranzicionin 30 vjeçar me më të votuarit që s'ka punë Amerika se si i marrin votat. Kështu mendon ish-ministri i Gërdecit, milioneri që bëri tregti municionesh luftarake kineze në Afganistan, Irak, Libi, Tunizi, Egjipt e tjerë për të mbushur parajsat e veta fiskale, duke vrarë jo vetëm ushtar amerikan, por edhe 26 shqiptar të pafajshëm në Gërdec. Ky kriminal që gjendet aty ku nuk duhet ishte, në parlament, kërkon atë që nuk duhet guxonte, blerjen e drejtësisë. Shitblerja e vendimeve gjyqësore ka ndodhur gjithmonë në këto 30 vite. Biznesi Kriminali Fatmir Mediot është biznesi familjes së Sali Berishës. I kësaj familjeje është edhe një peshk tjetër i madh që doli në zall këto ditë. Tallazet e forta të dallgëve, nxorur nga thellësia e ujrave të korrupsionit edhe peshkun gjysmë arab Arben Imami, edhe Beni noton për sa myshi andej nga foltorja në krah të Saliut. Doli vetë nga skutat ku nuk binte në sy, askush nuk e thirri. Kjo vetlëvizje e këtij peshku prodhon lajm. Pse doli në skenë Arben Imami? Doli nga skutat e korrupsionit e përpolitet skutave të politikës, vetëm se ka frikë burgun. Ish-ministri i mbrojtjes Imami ka abuzuar me pronat ushtris, ka pasuruar veten dhe oligark të tjerë, ka spekuluar me jamar bërmaltezin dhëndrin e Sali Berishës. Imami i armatimit kinez ka sjell në Shqipëri helikopter të pashdoganuar si dhe ka përgjuar opozitën, ambasadorët të huaj për llogaritë të Sali Berishës. Pra, kur ishte mafje në qeveri, ky peshk përgjonte dhe ambasadorin e SBA-ve. Kaq të fuqishëm ndiheshin këta peshq. Për këto krime dhe miliona dollar pasuri që nuk ka perëndi të gjykojë si mund të kursejë një toksor pushtetar, Arben Imami edhe nga arresa 6 vjeçare u bë zë i fortë anti-amerikan në foltorët të Sali Berishës. Kjo hardallisje është çudi. Po, gjithish ministrat, ish bashkiakët, komunarët, gjithish zyrtarët e lartë të shtetit kanë të njëjtin hall dhe bëjnë të njëjtin gabim, identifikohen si peshq. Edhe kryeministri ngjan si peshk, edhe ky gaboi si Arben Imami. Nuk duhej as Edi Rama të dal haptas kundër vettingut. Kjo, pasi gjithë shqiptarët binden se po, ka pasuri përrallash vëllai Olsi dhe familjar të tjerë të tij, edhe këta janë nisur për diku. Të gjithë bëjnë sikur po udhtojnë rrugëve për në Europë, por këtë vjesh që priten arrestimet ajdutëve të mëdhenj. Vëmendja është e çoroditur. Si politika, edhe politika është e çuditshme, si lule dielli që sillet nga shkon dielli, nga dielli nga Amerika, sillet edhe ai që shqiptarët e shohin si lule diellin e vjeshtës së peshqve të mëdhenj. Të gjithë pyesin me kureshtje, ku po shkon Luli, në Europë apo në burg? Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.